Përshëndetje, mirë se vini në epizodin e parë ton Minecraft 1.7.2. Të kanalit Full HD në YouTube. Do t'ja fillojmë me survival. Dhe tani do t'a gjenj një vend dhe do t'a ndërtoj një shtëpi të mirë. Bane survival. E kam survival. Okej, po ja fillon. Mes pari duhet ta gjem sa ma shumë pemë. Ta bëm një crafting table. Sa po e bëra? Bërë atje në mëdis, ku ja fillon vidin atje qoje. Këtu. Sa ma shumë drugën. Sa më shumë drua dhe kur ti bësh, bën minë e mu. A bën? Unë kam një shpatë dhe i mundi sa për fillim. Vetë për një natë, vetëm për një natë dhe ta bëm shpinë e re. Dhe ta bëm shpinë. Kurse unë kam vetëm disa molla Apple. Hade, me mamush me mina ata krejt ata droj. Ha dhe mirë ishte, s'duhet ma shumë. Mirë. Hajde. Sa Qa po ku jam? ngrova disa Hajde. molla. Hajde tu, hajde tu. Mene tu tana mu, vesh hjevi. Ja këta. Tjerë, druj që i ki bapi pëmve. A do t'a gjem një vend mirë? Po, këtu, po prit një sekund, sa ta... Sa të bëj pak... Sa po shkoj me mys delen. Do t'a ndërtoj një leve të mirë. Okej, unë do t'ja filloj me shpi ti vesh dhe... Vesh mytë kafsh, që t'ham. Apo njën? Sa po i bera 3 dele. Do a bëjmë një shpi të mirë. Po pas ka vetëm dele. Vesh dele e vrit. Vesh ti më dele nëse mund është, se unë e baj këtë punë. A banë? Banë. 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 Ban
po shkoj të marr ca ashtu. Po shkoj me marr rastësit për me bë çapën. Nëse tret haj vetë të raport. Ne jemi admine në këtë server, ne krijuam. Duhet ndim, duhet ndim. Që se jërdo? Bane në game mod një, edhe bane merë edhe ti një shpat dajmondit. Anin? Po. Se nuk muj vetë ti vrasë të gjithë. Game mod një. Po ba, tham që dona me lutë survival. E di, vësh për një nasë ato dona me jep. Ato do në mi hek, të zanë të anë. Tja. Ata, gjithë të anë këna mi hek, vetëm sa për një nasë, sa me bo këtë shpi, se pa shpi së mundë të zjasë, kuj gjo. Kësë serial do të vazhdoj me epizode, nëse një epizod do të zjasë 25 minuta. Zombit jam bërë më të fort. A ke vetëm një ashtu? A ke vetëm një shpatë dajmondit, mas mërë gjatë tjetër? Ja, ja, një shpatë dajmondit. E tu pasë në shumë parë. Në djenë më së shumë të. Nuk ka as një gur. Ajë, do të ashtu, do të qinim në për tokë. Na duhet ndru prap. Sa ma shumë druj na duhet. Ule pak volumin e lojes. Banën master volume 10%. Anin. Duhet help. Ose jo, mos. Opa. U jebe ti. Ndryshoj e kohën, bërë. Bërë kohën. Jo, s'ka! Kena kanë që s'ka me ndru. Shpatët i kena për një natë drejt në haqon. Sa me basur i val. E drejta bëm një shpi. Ma onë s'ka me pas mo. Gurgja i sa ma shumë. Edhe stika ti bëm, kur ta bëm shpinë. Një du të me bëm shpinë. Me jetu pak. Paka shumë. Shumë. E gjithë dhe eksitit për... Me po... A, diti me nga me cëtë rullë? Po. Njëtë të mas... A i rapunën ka tërka dalë?
O mundo de set home, é? Olha a tua bona set home. Bonito. Olha o teu teleporte até onde? Preto, mulher e gornier. É disso, é bom, set home. É como se ali o problema. Que o server é onde se pode? O server é o que é o Cine TV Gaming. O Cine Minecraft Gaming. Estou. O donim do të ndima. Bala pak nat. Do të vi. Mos. Ja dhe drita për një. Ai ki me mlele dhe drita të është se na duen. Ja janë balë këta, sa dijen. Vetëm rrujën nga ta spajderet, ta janë matë të shqitë. Hjellë, da i gjana që s'duhen, hjellë. Kja, u një gropë një dukëta. Crafting table, kualam, aha, se përshtë. Hajda, pa vjen më teleport? Ashtu. Duhet e mbeli ca droj. Po, shumë droj duhet, duhen. Duhet droj kualam, në bërë. Qesin e banë, një qes të banë, ta është në duhen... Sa ma shumë me ata, sa ma shumë... Në duhen sa ma shumë... Skeletonat të këmë nësë muaj. Ti lam dhe gjana këtu. Një... Ja, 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 ja. Një, dy, tëri... Katër... Pes... Në hangër... Opa! Kuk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 
Në uqu. Si të dalë nga kjo shpita, ne? A se ta për e baj derën, vesh ti... Bane i derë, dikon. Bane derë për drejt. Ban droj, hajtë, s'ko falem derim, vesh ban droj, ma. Të shkoj rabok. Do të jem Dale. Pak ko AFK. Del, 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 se po të vrasin. Mergo, do të jipi në shtëpi. Vetëm shpe... Ja, ja, nuk ma sëp shpe... Del pilojat. Se aty ma shumë do të vrasin. Jo, jo, do të rrej vetëm AFK pak. Nuk do të vrasin. Mi, mi, jo, jo. Nëse të vrasin, unë do t'i marrë gjanët. Dijet punë. Nuk do të vënohem shumë. Hajtë, mos vëno shumë, se unë nuk jam unë duke bërë video i të bëtëci. Mirë. Vërç, a mund është më nëjë 5 minuta? Dhe se se po. Fuck. Zombi ma i ka që shkriperi. Liku jam. Doni. Tani për tani nuk mund me shihni mua. Ndo të vazhdoj shpin. Pak game modo. Më desh me e ba dit, pa s'kam që me ba vërsh zombit vesh rrinë të më mytë, opa, opa. Kriper, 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 fuck you, kriper, opa. To e vrava kriperin. Që që shora në këtë sa ma shpejtë në doni. Doni. Sepse unë vetë nuk mojë të bëjë këtë punë. Opa. Po vazhdoj, më po vazhdoj vesh me të marrë dru, të pre dru, sepse në du të për të bërë shpinë. Vetë të pre du dru të tri. Një sekundë.
Kjo për një ndonjë, kjo për ndonjë, kjo pauzë nuk do të ndodhë ma, kjo ka ndodhë një aksident, se pse ishtë video e pare, që në ditë tonë, nuk e ka, si ka thonë kush për me dalë pilota, ma nuk do të ndodhë kjo punë. Prej videos tjetër fillon pa pauzë, pa zja. Në falë për këtë video në soshë, nuk shtu që bebem. Ja, u ktheva në lojë. Lindona, mua mos me ndonë më kja punë? Për çfarë? Për mos me nalë video në YouTube, mos me nalë video në pauzë. Po. Lutem, video du të vazhdoj, du të shikosh mu, du të gjithë të bësh. Së mund të ashtë të nalë e videoja. Ja, lolo. Du ndroj, sa ma shumë ndroj, nëse mundesh me bëa ndroj. O, mua se hu pa tani. Shtëpia nuk më punan kur dalë. Si? Nuk t'i ru në gjanat? Jo, nuk mund kur e shkri home nuk më punon. Set home. E kam bërë set home, po na tja kam i punon. Set home, ose si. Vete me shkru në viz home edhe... E di, dhe presa për. Që i që bata është e? Jam duke ashtu. Tu marrë drogë, kështë i kur. Ta, ja gurë më burë, vësh drojë më burë, se s'mu... Pa, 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 Po më pa, duhen që ta bëj... Pa... A ke mollë ose ndaj gjo? Po, kam. Apo më ne pëse s'ka mos për gjo s'me hangër ose gjo? Po. Ajtë, kuj, që e më pëtë pres të shpia jam? Bego, sa marrë ta vi? Shpejt, vetëm shpejt dhe ta shu, shpejt se më shkaj krejt jeta. Po. Haj, shpejt, home. Shpejt, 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 lu të tem. Shpejt, lindon. Ku je? Dëni. U lindon. Pëj një minut. Nuk bëjt pesa, da marrë dhe ja. Hajde, shpejt nëpë, 2 a 3. Ska mas pak. Fële më. Tërgojnë. A ka bëra balkate? A ish balke, shpi i balkate? Jo, ma. Kam bova, sa dush. Dy bova i kam. E ku i morë? Nge i motë? Jo. Skeletona.
të bëj crafting tash. Duhet një pun. Pritë që u bo kjo a bun. Meni. E. Si u bo kjo a bun. Si bun. Furra. A, furra, as, me gull. Vete me a bun, vete me mindis me në len. Ose jere, tana e mush me gull, krej. E ka mush. Nuk di. A po shku me mërë të druja jo? Kam druj. Kamon. Pi, ta shajtë ta mblom, ta mblom shpin. Anin. Hajmë nëp druja, ke shumë, sa druj ke? Hajmë nëp. Futit me nëp të uilit tano. Kam blel masë se s'na dalin. Anin. Mir, mir. U krevet nëse mund është mi bërë nëse kej. Kam, kam. Do t'je baj. Ha shka vesh mlel e droj shumë. Na duhen. A ke drit ose t'aj za, stik ose t'aj za? Hajde, a ke shumë, në banë shumë droj. Do t'a bëjmë edhe njerë ditë se... Do t'a bëjmë edhe njerë dritë se... Do t'u t'a bëjmë edhe njerë dritë. Sa ma shumë drej se na duen me mlu. Da na duen për stika, për gjana, për tana. Mi shok, kjo ka qenë për epizodën e parë, ne do të vazhdojmë edhe për epizodën e dytë, por do të jetë në një ditë tjetër në videon tjetër. Faleminderit, ditën e mirë.